Dhe me që e përmend e paksir situata me motin Elbasan, ka patur rreshtje shiu gjatë natës, ka patur problematika në rrugët që zakonisht bllokohen ose ka probleme në qarkullim kur ka mot të kesh në Elbasan? Në Elbasan, si që e kemi parë, moti gjithmonë bën lojra dhe një dit është, një dit ka diell dhe një dit ka shi, por mund të them që këto dit ka pas rreshtje shumë të pak të shiu edhe nuk ka pasur probleme në asnjë aks rrugor. Në kohën e rreshtjeve më shumë kryesore është vjet vëmendja tek përroi i Manastirës dhe në lumin e Zeranikës, ku bashkia gjithmonë merr masa që mos që uji të mos dalë nga shtrati, por gjithsesi nuk ka pasur asnjë problem dhe asnjë dëmtim. Sot është parashikuar që do të ketë rreshtje shiu, pavarësisht se nuk ka nisur ende. Do të kemi nga parashikimi i motit, kemi gjatë gjithë javës shi, por deri tani nuk ka pasur asnjë problem, se edhe gjatë darkës nuk është se ka pasur rreshtje të dendura shiu, shumë të pakta.